nish, e nisha rogertin se nisha malin. Nuk e nisha. Ti do më japësh përgjegjësi për një ish ortak tim. Ish ortak jo, se je hala. Nuk është, nuk është puna te ortakëria, është puna te personaliteti jo, që është i njëjtë si Rogerti. Ju muni mos me fol, ju muni mos me fol, po jeni, jeni dy të njëjtë. Jeni dy të njëjtë. Jeni dy të njëjtë. Jeni dy të njëjtë, o Juela. Jeni dy persona të njëjtë në mendje, të njëjtë në mendje. Kur po të shoh ty pe shoh Rogertin, o vajzë. Kur po të shoh ty pe shoh Rogertin. Pe shoh Rogertin. Kan, ato. S'ke guxim. Une? Pse? O moj vajzë, unë e kum sulmu ato çdo ditë. Po ti kqyre veti çka je kjo, 3 javë ke kanë tjetër personalitet. Nuk futesh në dhomë, me i thënë Rogertit, ça po thu se unë jam kundra. Jo, merresh me Juelën për të nxjerrë Juelën keq. Dhe ja ku e ke malin, ja ku e ke malin. Kush, unë me ty? Po pra. Harroj zemra ime. Jo, debatet e tua janë boshe. Shko thuj Rogertit. Që s'po të pëlqejnë fenomenet e tij, se s'shkon i thonë. Po pse nuk shko ti mo? A e ki prish ortakërinë, apo jeni kanë ortak bashkë me sulmu malin, a? Je bë deluzionale fare. A jeni kanë bashkë? A keni bë plane bashkë me sulmu malin? Je bë deluzionale.